Kafeja dhe çaji përpara gjumit nuk ndikojnë në fjetje. Një studim i ri vuri në dukje se konsumimi i kafes dhe çajit përpara kohës së fjetjes nuk ndikon në gjumë. Sipas gazetës Independent, hulumtuesit nga Universitetet Amerikane të Florida Atlantik dhe Fakulteti i Mjekësisë i Universitetit të Harvardit kanë regjistruar se sa kafein, alkol dhe nikotin konsumuan ditën dhe natën 785 vullnetar për 5164 ditë me radhë. Ekipi hulumtues më pas ka dhënë këto të dhëna, të cilat i krahasoi me të dhënat e kozgjatjes dhe efikasitetit të gjumit të pjesëmarrësve. Si rezultat, u vëzhgua se nikotina dhe alkoli e ndërpret gjumin, ndërsa kafeina nuk ka ndonjë efekt mbi gjumin. Studimi gjithashtu zbuloi se pirja e një cigareje para fjetjes ka reduktuar gjumin për 42 minuta tek ato që kanë vështirësi të flenë, ndërsa konsumimi i cigares gjatë mbrëmjes redukton për 43 minuta. Christine Spadola theksoi se konsumimi nikotinës ose i alkoolit 4 orë përpara fjetjes ndikon negativisht në vazhdimin e gjumit. Studimi tërheq vëmendjen me rezultatin për të cilin deri më tani mendohej se kafeja dhe çaji ndikojnë në gjumë.